përket për atë të hiri? Po, shumë shkurt, lutem, po. Se të po lodhen shumë me të, po e lodhen atë djalë për punë bari, a i ka qënë, do me thënë, shumë i pregatitur. Ja ka kur a i bari, a s'ka kush, ma mërë menja, s'ka kur kush ma shumë taj. E para, e dita këmë për këtë kre bashkjaku në rrethit matit, Po. qaj duhet partiz demokratike, partia demokratike të shopi punë të veta, e të një mojë ne, e isha me nërë me vota atë punë që ka njësë për të marë, nuk ka punë me kretarin e bashkisë të rrethit matit, aja mu një herë, ka një kur t'i vjeri koha, a e vejmë prapë, a se vejmë punë lofë, do të rrjës punë doj, do të shkoje, këta në shku shokët.